Mjekët e spitalit infektiv së bashku dhe me dritoren Ajda Çomo kanë hedhur poshtë akuzat e opozitës se numri i viktimave nga COVID-19 është më i lartë nga sa deklarohet zyrtarisht. Në një video mesazh, grupi mjekëve i kanë konsideruar akuzat si tronditëse dhe të pavërteta. Askush nuk mund ta ndryshojë dot shkakun e vdekjes dhe jo më pastaj një ekip i tërë mjekësh të mund të parafyturohet dhe akuzohet si i përfshirë në një monstruozitet me përmasat e deklaruara. Sipas mjekëve, çdo pacient që ndron jetë shoqërohet me një kartel të posaçme në morgë, e firmosur nga mjeku që kanë ndjekur ndaj dhe fsheja numrit të viktimave është praktikisht e pamundur. Nuk është kursesi e vërtetë që janë fshehur vdekje nga COVID-19 dhe e themi me përgjithësi të plotë që kjo është jo vetëm praktikisht, por edhe teorikisht e pamundur. Çdo pacient që ndron jetë përcillet për në morgë bashkë me kartelën shoqëruese. Kartela bashkëshoqëruese përmban edhe arsyen e vdekjes së qytetarit, e cila është e firmosur dhe vullosur me përgjegjësi profesionale e ligjore nga mjeku që e ka trajtuar deri në momentin e fundit, nga mjeku pikërisht që ka konstatuar edhe vdekjen e personit. Drejtori i spitalit në Ajda Çomo vjen më tej se në rast se këto akuzë do të përsëriten, do të kërkohet ndërhyrja prokurorisë. Nëse kjo akuzë do të përsëritet, ne do të ftojmë organet kompetente që të hetojnë duke bërë verifikimin e çdo kartele mjekësore. Ne nuk do lejojmë kursesi pa adresuar me ballafaqim miqësor apo ligjor të cërnim që na bëhet në dinitetin tonë njerëzor dhe profesional. Një ditë më parë, kryu i Partisë Demokratike Lulzim Basha deklaroi se qeveria ka kryer një akt kriminal, duke fshehur numrin real të viktimave nga COVID-19, ndaj bëri thirrje prokurorisë të hetojë mbi këtë çështje.